Deputetët socialistë në Komisionin e Ligjeve kanë kërkuar nga qeveria të përgatisë një dosje për shpërdorim detyre në lidhje me moszbatimin e kontratës me kompaninë Statkraft për hidrocentralin e Devollit. Sipas deputetit Bashkim Fino, Shqipëria nuk ka përmbushur detyrimet në lidhje me infrastrukturën plotësuese, duke mos parashikuar fonde në buxhet nga viti 2013 deri në vitin 2015. Ministria të mos rendi me shpresë të madhe të vinë në parlament dhe të na kërkojë votën ne për të ndryshuar koncesionin, pa për ndryshuar një kontratë të re. Por të heci paralelisht, duke paraqitur një dosje për shpërdorim detyre të atyre që duhet ta kishin bërë para 2 vjetësh. Donë se përballë kësaj situate, Ministria Energjetikës nuk ka në plan të ngrej padi. A ka shpërdorim detyre, ne nuk jemi ndërmarrë në i kërkim të tillë, pasi Ministria, nuk jemi ne Ministria përgjegjëse për ndërtimin e infrastrukturës zëvendësuese. Ne kemi marrë këtë si pasoj e blokimit të projektit energjisë. Mos respektimi i kontratës ka sjell nevojën për ndryshimin e marrëveshjes, duke bërë që kompania Statkraft të marrë përsipër ta ndërtojë ajo infrastrukturën plotësuese në këmbim të uljes së riskut. Duke parë vështirësinë për ta financuar nga ana e qeverisë shqiptare, për shkak të borxhit shumë të madh të lënë ndaj sipërmarrjes nga ana e qeverisë kaluar dhe rregullave strikte të FMN-s për mos krijimin e borxheve të reja në periudhën e qeverisjes si kusht për lëvrimin e kredisë për mbulimin e borxhit të vjetër, u pa e udhës nga ministria t'i propozoi Statkraftit që ta merrin ata përsipër ndërtimin, duke mos rënduar kështu borxhin publik me një borxh të ri. Komisioni i Ligjeve miratoi ndryshime duke ja kaluar parlamentit, ndërkohë që deputeti Fino abstenoi. Kundra abstenimit.